TikTok dhe Snapchat. Përse duhet të mbyllen dhe a janë ato vërtet problemi i atyre episodeve makabre që kanë të rënditur jo pak opinionin publik? Unë mendoj që bledhja qeverisë e djeshme dhe nismi që vjen nga kabineti qeverisës për të bërë një me mbylljen apo filtrimin e TikTokut apo Snapchatit është diçka që doli si rezultati mesazheve që u shpërndan në këto rrjete në grupin e moshave të qenëve. Shoqërinë shqiptare dhe unë personalisht mendoj që është momenti për të bërë edhe një reflektim gjithë shoqëria jonë duke filluar që nga shkolla, që nga siguria, që nga prindrit, që nga rrjetet e sociale dhe informatika që i aktivizon ato, se si duhet reagojmë në një situatë si kjo. Besoj që ky është qëllimi edhe i këtij diskutimi që po bëhet në një lloj mënyre si këshillim kombëtar për të gjithë ne. Çfarë duhet bëjmë me këto rjete, të cilat janë jashtë kontrollit të mësuesve, jashtë kontrollit të prindërve, pa pasur asnjë filtr në lidhje me cilësinë e sjelljes, në lidhje me moralin e sjelljes. Të dyja këto janë eksperienca që diku ndodhin, diku nuk ndodhin në vendet e tjera të rajonit apo edhe më gjerë të globit dhe prandaj populli në këtë apo ato që janë adult të bëjnë një reagim lidhur me funksionimin e këtyre dy rrjeteve sociale. Unë mendoj që kjo një do të jemi vetë ne ata që do ta reflektojmë qëndrimin tonë. Por nga ana tjetër, sido që të jetë, detyra e shkollës dhe detyra e familjes janë detyra që duhet vinë dhe të bashkojnë me njëra tjetrën, edhe më shumë për t'i bërë ballë këtij presioni që bën globalizmi ndaj të rinjve dhe adoleshentëve shqiptarë.